është 30 vjeç dhe para dy ditësh është bërë nën për herë të tretë duke sjellë në jetë një djalë. Hatë me shkrepa nga kolonia Gjirokastrës thotë se ishte një shtatzani e planifikuar dhe dëshiron që ta shtojë familjen e saj në të ardhmen. Të tretin. Kam dy vajza dhe një djalë. E kam një 13, një 5 dhe këtë që bëra tashti. Do vazhdojmë të bëjmë fëmijë akoma. Në maternitetin Dhimit të Çuçi në Gjirokastër, kryesisht lindjet vijnë nga femrat e grup moshës 20-30 vjeç. Ka nga ato që kanë sjellë në jetë edhe mbi 3 fëmijë, thot shefja e shërbimit obstetrik ginekologji Dhimit të Çuçi, Migena Kuro. Kemi edhe nëna të cilat si quhen pluripare kur kanë më shumë se 3 fëmijë, por këto nuk kuptohet që janë shumë të ralla si nëna që lindin fëmijën e 4 ose të 5. 2023-shi për maternitetin e Gjirokastrës ishte një vit më i mirë se para ardhësit e tij. Numri i lindjeve është shtuar me 60. Kemi pësuar një rritje me 17% të lindjeve. Këto lindje përfshin të gjitha qytetet e qarkut të Gjirokastrës, por gjithashtu kemi pasur dhe një rritje të numrit të lindjeve që na vijnë nga rrethi Sarandës dhe nga zonat rurale të Sarandës. Kanë qenë diku tek 289 2022-shin dhe 350 gati në vitin 2023. Sipas Instat, Gjirokastra është qarku me numrin më të ulët të lindjeve për 2023-shin me 380 të tilla, ndjekur nga Kuksi me 667 lindje dhe Berati me 818.